Është promovuar në qytetin e Lezhës e libri Një histori tjetër e Primo Shllakut. Të pranishëm në këtë promovim ishin artistë e dashamirë të artit të lezhian, të cilët dhanë edhe vlerësimet mbi këtë vepër letrare. I gjithë diskutimi u bë rreth kësaj vepre dhe risit që ajo ka sjellë në tregun letrar në mbar vendin. Në parathënien e këtij libri, autori shpreh si një njeri që jetoi prej 40 vitesh me probleme të aktualitetit letrar. Letërsia bashkohore, sipas tij, ka qenë përgjithsisht pika e fokusit të vëmendjes dhe parapëlqimit hulumtues. Kjo prirje e tij drejt bashkohorës ka shkaqet e saj personale dhe historike. Kultura ka qenë një kulturë atipike, sa i takon marrëdhënieve të veta me të tashmen. Shpirti shqiptar që pasqyroi në kulturë jetonte mes dy arratish, e para drejt së kaluarës dhe e dyta drejt së ardhmes. Rilindja jon kombëtare, e cila luajti një rol absolutisht përparimtar dhe shtroi themelet e asaj që jemi sot, himnizoi fort të kaluarën dhe ne mbetem tek moti i madh ose deri tek epopeja antislave e shqiptarëve mbas lidhjes së Prizrenit, kurse epoka diktaturës na mbajti të lidhur fort mbas një mbi realiteti futurist i cili vetëm do të vinte dhe që nuk erdhi kurr. Të qenit e shoqnisë shqiptare pa një të tashme për një periudhë kaq të gjatë ka shkaktuar sipas mendimit të autorit përvuajtje, atë dëshpërim kulturor që të paktën të jemi të vërtet e kundërta asaj që ne themi për vete se jemi.